Përshëndetje miq të dashur. Si gjithë kush ka mundësi më bo subscribe në YouTube, ja ri për faleminderit. Shkojnë me videon e radhës. Ta ndëgjojmë Leon në pro shtat se çfarë një rand të është që shpunot me mbrojt hikmet e Bajramin, i lutëm. Po ndaj shmontoj. Shkojmë. Që kam thonë unë, me 2 nëntor 2025. Unë bashkë hiç nuk e kam problem listën serbe, sepse kur në jetë nuk kam komunikuar me asnjë antar të listës serbe. Kur në jetë nuk kam koordinuar punët e shtetit, pagat e veteranëve me listën serbe. Kur në jetë nuk kam folur me Radojqićin. Prandaj nuk e kam hiç problem listën serbe. Problem listën serbe. Fal, mund të përgjigjesh ata. Jemi drejt, më thon minimalisht. Ç'ka mundsi? Zonja respektoj pozicionin tënd, nëse ti thon. Nëse ti dash nuk më lën mua më përgjigj. Veç pak se jo në kom detyrim si moderator. Ku ta marrësh? Me mbrojt dikën. Që nëse i thot dikush me montazhat të TikTokit, i thot që ke thonë. S'kan duka gjëra më. Jo një rand, nuk janë TikTok to. Jo një rand. Po e ndëgjon tash se çish ka thonë. Ajo ka thonë në një kontekst të caktuar. Unë s'kam problem thot, se unë s'komunikoj me ta. Unë s'kam komunikuar me ta. Asnjëherë nuk më tregove pse jo me listën serbe. Dhe nëse sot më thu mu që s'boj me listën serbe, am siguron mu që pa listën serbe kemë zgjedh presidenten nëse... Jo, a do me të regu diçka, kështu sinqerisht, unë bashkë hiç problem nuk e kam listën serbe. Unë personalisht sy hykmete, hiç problem se kam, sepse listën serbe, se cila qeveri e ka pjesë përbërëse të saj bazu në Kushtetutën e Republikës së Kosovës. Kushtetutën e Republikës së Kosovës nuk shkruan lista serbe. Nuk shkruan subjekti i subjekti cili ka fitu më shumë ti. Po, dhe kush është? Qysh erdhi ky subjekt, erdhi si pasojë e procesit të dialogut në Bruksel. Apo? Po. Qysh ka thonë Leo? A një rand? S'moni me më shefta, kjo publike. Kjo s'lahet me kur gjë. Kjo nuk lahet me kur gjë. Miq, respekt, po në kamën e gjëni kërkush, sepse na jemi këto. Jemi më të fortë se këta që mendojnë. Ju dua fort respekt, kaloni mirë. Deri në vizit e radhës.